Hyni e shamfron, për këtë kisha folë që... Bravo, Betul. Për gruan, nënën edhe Prishtinën. Hajde. E për gruan që gruaja në, sidomos në çdo proces, grua shqiptare, ka dhe një kontribut jashtëzakonisht shumë të madh. Qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, në të gjitha fazat e shtetërtimit. Po. Sidomos edhe gruaja shqiptare në luginë të Preshevës, kanë dhënë kontribut jashtëzakonisht shumë të madh edhe në luftën që po më bës. Po. Por gruaja shqiptare në luginë të Preshevës është dyherë e shtypur. Edhe nga patriarkalizmi, por edhe nga shteti. Nuk është e lehtë, nuk është e ngjashme si të jesh grua në vende tjera, sepse kanë shtypjen ose diskriminimin, se për diskriminimin gjinor, ndërsa në Preshe për pos kësaj diskriminimi gjinor, ne kemi edhe diskriminimin ndaj shtetit. Shtypje dy fish. Nga shteti. Shtypje pse je grua dhe shtypje pse je shqiptare. Po. Dhe, kjo po shtypje... të konkurosh në një vend pune, e para, më përpara, përparësi ka një burr, nuk je përparësi se je grua dhe nuk je përparësi se je shqiptare. Po. Je dy fish e shtypur. Për që je shqiptare, e pidim kush për shtyp. E për që je grua, kush për shtyp? Burrat. Burrat shqiptara? Burrat shqiptar. Si në çdo vend tjetër. Edhe ne Preshevë jemi provincë. Dhe me vetë faktin që jam zgjedhur kryetare komunës së Preshevës, kemi tregu disa hapa emancipimi. Fakt, realisht. Dhe jemi bërë si pikë referencë ose model edhe për komuna tjera. Halo, është që kjo problem të shqiptarta? Është ende, sidomos në vendet provinciale, por Preshevën këtë rast me vetë zgjedhjen time për kryetar komune, është pikë referencë edhe për komuna tjera. Dhe duhet jetë. Gjakova, a pat? E pat. Në këna mujtë një bo burin e mimozës, po se bo me bo mimozën kryetarë pra 5-6 vjetë. Po s'ka, shkaj. E vetë mja gru, kërkush të hiqa? Për momenti, jo uroj që në të ardhmen të... Shka, me tje ka të ty? Po da këta dim ku të rim, o të burrat, që nga lykat më zdeqet e hekret... Shërbimin informativ. Vetlat rëllastrës... Po dhe burë, hatë ma u bo kjo me na u dheqen. Unë nuk ndihem inferiore dhe ndihem vetën barabart me burra tjere dhe në oda mund të marrë pjesë bashkë me burra, se kam problem, se jo bashkë me ta dhe shkojmë në oda. Po, po, veç kem në marak mu fry marshit, ku të rrim grumëll, një unë jo maj meshpi, qaj që i pi 60 dunhilla për heri. Ajo maj meshpi, bëho, kishe pi tutem. Nuk, na nuk muj mi duru të mirën. Na kena qef mi vratë mirën, mirësin, nuk e dojmë. Do shta kjo e sindromi i robit. Hatë ma i shkone, po, kemi qef robnin. Hatë pa kushke aja me syza, aja këshe pëmërin në mision. Te, ju te hyjnesh në fronë pata dhe diqka tjetë. Tha u te hyjnesh në fronë në dhe hesë, së pëdoj ka mirëshu fronin Ardita dhe bravo. Faleminderit. Se i përket hyjnesh në fronë, mund këtu kërë thashtë të nëna... Normal, dashuria e nënës ndaj fëmijëve, për kushtimin e nënës për familjen. Mu më kujton edhe nënën time, fatkesisht të cilën nuk e kam gjallë, para 6 vjetëve më ka vdek, po tash nuk du të aprish disponimin këto. Jo, pësë në aprishet është krenari, kur dikush e përmen nënën, për të gjithë ne. Është simboli i mëmësis. Qështë ka pasavnin, qështë ka evnin? Ramize. Dhe para 6 vitëve më ka vdek, në moshën më të mirë 69 vjeqare, ka qenë energjia ime, ka qenë këshiltare, ka qenë gjithë qka, motër... A ke këqyrë shumë, a e kujdes për ta? Po, fatë mirësish kam qenë afer... Po, e ke këqyrë shumë? Po... Hiq mes me të marak. Se kërë këqyrë dikon që e ki da shumë, ti që të maraku. Po, pli, thot pa, a thunje dhe ju, që shtojnë brem, ka me të pikë. Ja, kërë e këqyrë, a kërë nuk kujdesesh, mas e këtë jetat shkon, që është besu kujdesa? Unë jam rritë në familje me ku më kanë ofru shumë dashni. Prej nanës, babës, dy vlezër, pas 12 vjetëve kanë lypë, kanë dash një qikë, edhe më kanë ofru shumë dashni, më rritë me shumë dashni. Dhe vetëmit prindrit edhe vjera janë personat të cilët kur deri tash në asli moment nuk kanë do dhe asë fjallë më të vogël tja këthej,
Shtu që ky respekti ose ajo edukata, dëshiria nanës për fëmijën ka përcjell dhe ka përçu që paktën nuk mujt të arrij për shkak kufizimeve kohore të fëmijë të emi, po mundohen paktën këtë dashurinë e nanës t'ja ofroj. E kjo treta që më paraqet me Prishtinën, Prishtina që është pik epicendra e gjithë preshevarve, ku kam lidhë, jo vetëm se unë kam kry studimet në Prishtinë, po Prishtina ka grumbullu dhe është pik referenze për gjithë ata mjek, ekonomist, student, pensionist, dhe ajo që dalon kjo nga shteti, kryeqyteti ose kryeqendra ku jetojmë në Beogradi me Prishtinën, sepse Beogradi paraqet shtypje, segregacion, dërsa Prishtina paraqet zhvillim, përparim. Dhe këtë, sidomos hyni shafron, paraqet simbolikën e vetë, dhe Prishtina është krenari dhe është kryeqendra e gjithë preshevarve. Unë jam i lumtur që kam qenë, që kam kry studimet në Prishtinë, dhe që Prishtina është kryeqendër e gjithë preshevarve. A të pretë mirë dhe sotë në Prishtinë? Pa tjetër, sërë që vinë Prishtinë, presi shumë mirë. Ende, i kam ato raportet e mira, miqësore, shoqërore, po edhe duke ndërtuar tash raportet kolegiale mes kryetarve të kaluar, kryetarve të ardhshëm, ministrave dhe gjithë përfaqësuesve institucional, qoftë pozitë, qoftë opozitë. Dhe ka një respekt jashtëzakonisht të madh dhe një ndjeshmëri e sidomos një konsideratë ndaj meje posaçërisht. Ardit, kur nuk do më të rrehesh prej politikës? Dikur mençuri është me ditë kohën momentin kur më të rrehesh. Jo, pa i kryer do punë, jo. Po pa i kryer do punë, jo, po duhet. Më skofshëm pra shef, dikun në Shqiptari ti një pozitë të mirë, po patriotike, udhëheqëse. Faleminderit shumë.